busqueshur nga spitali infektiv. Fatkeqësisht Koçu de Vole ka mbyllur syt në 24 orët e fundit, orën eksakt nuk e kemi, madje informacioni ka qenë te jeti limituar nga spitali infektiv dhe vetëm në këto momente mundëm ta konfirmonim këtë lajm me burimet tona. Pra nuk donim të bënim gabim dhe kjo ishte arsyeja se përse po publikojmë këtë lajm të hidhur nga spitali infektiv në këto momente. Atëherë, Koço de Vole, aktori madh i humorit, u prek nga COVID-19 në datën 20 tetor. Ka ardhur në spital në gjendje mesatare të rënduar, me një pneumoni intesticiale bilaterale me 50% të pulmonit të prekur. Është trajtuar për disa ditë. Nuk e kemi eksaktësisht datën kur familjarët kanë vendosur ta marrin nga spitali në shtëpi, pasi ai vuante edhe nga një sëmundje tjetër e rëndë e gjakut. Më pas, kur gjendja e tij shëndetësore është rënduar, ka mbritur dhe është rikthyer në spital nga familjarët. Menjëherë mjekët e kanë vendosur në intubim dhe qëndronte si i tillë, pra në trajtimin me frymarrje të drejtuar të paktën prej 8-9 ditësh. Fatkeqësisht nuk ja ka dalë, kjo edhe për shkak të sëmundjes tjetër bashkëqëruese, një sëmundje e rëndë e gjakut, që e i ka ulur imunitetin, pra ka patur një imunitet ulët dhe virusi ka gjetur shteg, ka gjetur hapësirë për të rënduar gjendjen e tij shëndetësore deri në atë pikë sa edhe mjekët e infektivit nuk kanë patur mundësi ta mbajnë dot në jetë dhe fatkeqësisht kanë mbyllur syt. Ky është lajmi i trish që vjen në ditën e sotme, një ditë e diel me shumë diel nga spitali infektiv. Lajmi i trish, gjithstafi News 24 sigurisht i çon këshillime të sinqerta familjes de Vole për këtë humbje, ndërkohë Erion ndodhesh në spitalin infektiv. Si paraqitet situata ditën e sotme përsa i përket koronavirusit? Në fakt, situata nuk ka nevojë për koment, mjaftoni të shikoni autoambulancat e parkuara, janë rreth 8 të tilla, mos më shumë, që qëndrojnë të parkuara të paktën prej 1 orë, 1 orë 30 minuta. Një pjesë e tyre që janë të parkuara në krahun e majt kanë dorëzuar pacientin brenda, ndërkohë që presin të marrin një pacient tjetër. Ndërsa pjesa tjetër autoambulancave presin të lirohet një shtrat që të lën pacientin që e kanë brenda në autoambulancë. Këto skena ne kemi ditë tani më që i kemi mësuar gati përmendësh, nuk janë skena as pak të mira, sepse një ismur i cili vjen me autoambulancë, automjeti vjen me shpëtësisë këtere në rrugë, të gjithë i hapim rrugën dhe vjen pastaj dhe që ndroni parkuar këtu për orë të tëra, se nuk ka vend spitali, kjo është vërtet një dramë më vete. Ndërkohë që spitali COVID-3, i cili u hap për të lehtësuar spitalin COVID-1, ka të shtruar diku tek 45-50 persona ndoshta, por pamundësia që ky spital, pra COVID-3, të trajtojë raste të rënda, bën që ai të mos jetë gati funksional, sepse të gjitha rastet e rënda që po vin tani do duhet të filtrohen fillimisht në infektiv. Dhe vetëm kur rastet të konsiderohen të qëndrueshme, pra mesatare dhe të leta, pra drejt shërimit, atëherë ato mund të referohen të spitali COVID-3, ku ka më pak mjek ekspert, përjashtuar mjekun e njohur doktor Arjan Harxhin, që është një mjek nga më ekselentët në Shqipëri. Pjesa tjetër e stafit janë mjek të mbledhur apo infermier të mbledhur nga shërbimet e tjera. Pra nuk kanë eksperiencën e duhur për të trajtuar rastet e rënda, shumë të rënda, si kundër trajton spitali COVID-1 dhe spitali COVID-3. Më falë, spitali COVID-2. Ndaj dhe spitali COVID-1 ka kaq pak të shtruar, ndërko që numëron 150 shtretër. E qartë, Erion, unë të falenderoj. Kjo është pak a shumë situata, nuk kemi ende informacion nga spitali sanatoriumit për mëngjesin e sotëm, besoj se në lidhjen e ardhshme do të mund të marim më shumë informacione, por situata mbetet e rëndë dhe apeli, jo vetëm imi si gazetar, jo vetëm i qytetarve që qëndrojnë këtu, se mjafton të ti kërkojmë operatorit, kolegu tim Glendi që të bëj një panoram dhe të shikoni se ka shumë qytetarë që presin. Ka dhe për tyre madje që presin, ndoshta edhe të smurin që mund të ndodhet në automjet. Por se nuk pranojnë të flasin, ky është një problem që qytetarët
rezervojnë shumë të flasin para kamerave. Kanë frikrat e tyre, mendojnë se po të dali në kamera dhe të ankohen, mendojnë se të smurit nuk du t'i ipet shërbim, këto janë frikra që i kanë ata, ne nuk na konsiston kjo gjë, por ekziston një frikë e madhe që qytetarët nuk flasin. Mjekët flasin shumë pak ose nuk flasin fare, ato pak informacione që ne i marim nga mjekët mundohemi t'i përcjellim tek ju, ndërkohë që burimi informacione që du t'ishte komiteti teknik dhe mjekët e ekselencës që janë pranë komiteti teknik, ato janë me pikatore dhe mjaftohen vetëm me një deklarat shtypi me disa rreshta ku nuk thuhet gati asgjë, thuhen vetëm gjërat përgjithshme dhe jo realisht situata në të dy spitalet. Rion, unë të falenderoj për të pasurim të situazës në këto momente nga spitali infektiv, sigurisht do të kemi të tjera informacione në vazhdimësi në lidhje dhe ardhshme. Faleminderit.